është vetëm lëvizja vetëvendosje që i bën publike në webfaqen e saj, financat e veta. Në fakt aty mund të shihen ato që konsideron si të hyra, por edhe shpenzimet e këtij subjekti politik. Qerat parti ngecin sa i përket transparencës në këtë drejtim. Kështu u tha në një debat organizuar pikërisht me këtë temë të mërkurën në Prishtinë në kuadër të javës kundër korrupsionit. Këtu u bë me dije se kërkesat e OEQ-ve për transparencë të partive u injoruan qysh prej 2012-s. Gjitha subjektet e tjera politike e kanë injoru kërkesën tonë për qasje në dokumentet e tyre financiare. Të gjeturat e tjera të regojnë se partit ndimohen edhe nga kompani konkurente në kategoritë tenderuese. E kjo si pas Arton Demhasajt nga Qohu, bën që ndaj atyre që financojnë subjekte politike të krijohen lidhje klienteliste. Kemi gjetë në teren që janë ndikun 260 milion euro para publike që janë marrë përmes procesit të tenderimit publik, pikërisht nga bizneset, nga kompanit që kanë jap financa ose kanë financu fushatat e parazitruar të partive politike. Transparencë për financat e tyre u kërkuan partive edhe përfaqësuesit ambasadës amerikane dhe BE-s të pranishëm në këtë debat. Me këtë rast u tha se zgjedhja më e mirë e këtij problemi është aplikimi i sistemit francez, që nuk lejon financim të subjekteve politike nga kompani biznesore konkurrente. Kjo metodë ju duke përshtatshme edhe Dardan Molliçajt të vetëvendosjes. Por sipas zgjidhja më e mirë do të ishte zbatimi i ligjit ndaj subjekteve që bëjnë shkelje. Por është mungesa e veprimit të institucioneve që janë përgjegjëse për të zbatuar sa harçi ligji është shkel. Në PDK dhe AK, thanë se janë shumë transparente rreth financave. Ne çdo 3 muaj e bëjmë analizën e financave. Në momentin që miratohet në kryesi, dërgohet në KÇZ. Afërsisht, që nga viti 2012, ne Alianca ka pas buxhet vjetor dikon 350 deri në 380 mijë euro. Edhe Nisma Podel se po bën një gjë të tillë. Duke u bazuar në ligjin mbi financimin e partive politike, ne si subjekt politik jemi të obliguar që pranë KÇZ-s të raportojmë mbi pasqyrat tona financiare, në baza 3 mujore dhe në bazë vjetore. Këtë konfirmuan edhe në KÇZ. Ky komision bëri të ditur se raportet vjetore financiare për vitin 2015 janë të rëzuar me konga të gjitha subjektet politike, ndërsa ato të 2016-s ka kohë për të rëzuar deri më 1 mars të 2017-s.